Përshëndetje dhe mirësevini të shihni videon Emërtimi i Alkaneve të Dekzuar. Në këtë faqe është dhënë shkurtimisht një përshkrim i hidrokarbureve dhe alkaneve. Gjithashtu është dhënë edhe formula e përgjithshme CnH2n+2 dhe nëse zëvendësojmë nën me 5 për shembull do të formojmë C5H12, që është formula e pentanit. Gjithashtu në këtë faqe jepet edhe forma e paraqitjes së një alkani, që mund të jetë një varg i padekzuar, mund të jetë një varg i dekzuar dhe mund të jetë një unaz. Për alkanet me numër të vogël karboni, nga 1 deri 4, duhet majmë mend rrenjen, që është met për metanin, et për etanin, prop për propanin, e but për butanin. Pastaj ndiqet rrenja që ka të bëjë me numrin e atomëve të karbonit, dhe që është pent për 5, hexa, hepta, okta, nona, deka, dhe mund të vazhdojmë tutje. Pra, këtu është formula molekulare dhe këtu jepet formula strukturore e kondensuar. Nga njëherë ju mund të shikoni të shkrujtu në të formë formulën strukturore të kondensuar. Pra, këtu tre grupe CH2 futen në klapa, që do të dherë që janë tre CH2 këtu, edhe pjesa tjetër. Një degë karboni që lidhet tek struktura baze molekulës quhet grup alkil. Dega ansore që lidhet tek struktura mam. Grupi alkil rrjedh nga emri i një alkani duke hequr një atom hidrogeni. Për shembull, metani ka formulën CH4. Nëse i hiqet një hidrogen dhe lidhet tek grupi mam, ai bëhet CH3 dhe në këtë rast emërtohet metil. Pra marrni mend vetëm pra pashtesën il dhe ju formoni të gjitha emrat e alkaneve. Pra keni metil, etil, propil, butil, pentil, e më radh. Emërtimi i alkaneve të dekzuara. Në fillim mund të ndiqen 5 hapa, pastaj me praktik, ndoshta nuk keni nevojë të ndiqni të hapa. Hapi i parë është të identifikosh zinxhirin më të gjatë të karbonit, të gjesh zinxhirin më të gjatë të atome me atome karboni. Hapi dytë është t'i vesh një numër, të numërtosh, numëroni atomet e karbonit, duke filluar me fundin që është më afër degës. Këtu duhet të patur kujdes, sepse numërimi në anën tjetër është gabim. Hapi tretë, emërtoni se cilën degë dhe identifikoni vendodhjen e saj në zinxhirin mem nga numri i karbonit me pikën e lidhjes. Hapi katër, shkruaj emrin e plotë, duke zbatuar rregullat e unionit ndërkombëtar të kemisë së pasë dhe të zbatuar UPAC. Hapi 5, kur ka më shumë se një degë ansore, kur është pranishëm më shumë se një degë, degët renditen sipas rendit alfabetik. Ajo që fillon me shkronjë që është para, duhet vendosur para. Dhe të marrim disa shembuj. Emërtoni, pyetja është, emërtoni këtë alkan. Tani siç e thash, hapi i parë është të gjesh vargun më të gjatë. Një nga vargjet është ky, 1 2 3 4 5 6, një varg, por mund të jetë edhe ky, 1 2 3 4 5 6, mund të jetë edhe ky, 1 2 3 4 5 6. Le të marrim këtë varg këtu dhe të numërojmë tani atomet e karbonit, të vëmë një numër. Fillojmë nga ky skaj, nga e djatha, jo këtë nga majta, sepse ky skaj ka më afër degëzimin CH3. Fillojmë pra numërimin 1, 2, karboni 2, 3, 4, 5, 6. Pra, këto me të kuqe nuk janë korekte. Ky numërim nuk është korekt. Tani, kur ke më shumë se një degë, degët rënditen si pas rendit alfabetik. Pra, etili vjen për para metilit, eja vjen për para mas, dhe hapi 3 pastaj është emërtimi i degëve ansore, hapi 4 bashkoj,
dhe ndiqë rendin alfabetik për numërimin dhe emrin përfundimtar. Tani ne këtu kemi tre etil, pra një etil është i lidhur te karboni 3, katër etil, një etil tjetër është i lidhur te karboni 4, një metil është i lidhur te karboni i dytë. Pra emri do të jetë 3 presje 4 3 4 di ose 2 etil, sepse kemi 2 grupe, qofse kemi 2 2, qofse kemi 3 3 e kështu me radh. Pastaj vis 2 metil metil hexan dhe kjo shkruhet bashk. Pra ky është emri. 3 presje 4 2 etil 2 metil hexan. Hexan sepse kemi 6 atome karboni. Tani nëse do ta numërojmë në këtë mënyrë, pra që këtu fillojmë që këtu numërim, përse do të kemi 6 edhe një grup metil është i lidhur përsëri te karboni 2. Pra kjo nuk jep ndonjë ndryshim, do japi të njëjtën emër. Prandaj si ta filloni që këtu, si ta filloni që këtu, emri është po ky. Tani rendi alfabetik vendosëm etil para, pastaj metil e dyta. Sepse eja vjen para mas në rendin alfabetik. Një shembull tjetër, emër to këtë alkan. Hapi parë gjem vargun më të gjatë. Dhe ky është vargu më i gjatë. Hapi i dytë vendosi numër atomeve të karbonit. Dhe numërimi fillon nga skaji që ka më afër një degëzim, do të fillojë që këtej 1 2 3 4 5 6 7. Pastaj emër to degët dhe kjo degë këtu është metil dhe është e lidhur te karboni 3. Pra emri është 3 metil heptan, të shkruajmë bashkë. Heptan sepse kemi 7 atome karboni. Marrim një shembull tjetër. Le të emërtojmë këtë alkan. Hapi parë gjej vargu më të gjatë, vargu më i gjatë duket që është ky, por vargu i gjatë, po kaq i gjatë mund të jetë edhe duke filluar nga ky. Në qoftë se do të marrim parasysh këtë varg, atëherë do të kemi emërtimin, do të kemi 3 izopropil oktan. Oktan sepse kemi 8 dhe propil se kemi këtë grupin këtu me 3 karbone, ish propil, izopropil sepse grupi propil është i lidhur me alkanin MAM, me vargu MAM te karboni i dytë. Në qoftë se do ishte lidhur te karboni i fundor, i tretë, si në këtë rast do të kishim N propil, propil normal. Por kur grupi propil lidhet me vargu MAM te karboni i dytë, ky quhet izopropil. Prandaj është 3 izopropil oktan. Ky është një emër, por ka edhe një emër tjetër në këtë rast. Nëse fillojmë numërimin që këtu, 1 2 3 edhe mbarojmë këtu, kemi 8 karbone. Tani kemi, shikojmë degëzimet. Kemi një degëzim këtu në karbonin e dytë që është metil, kemi edhe një degëzim këtu që është etil. Etili vjet përpara metilit dhe emri tani bëhet 3 etil sepse kemi një grup etil lidhur te karboni 3, 3 etil vis 2 metil, që është ky grupi këtu, oktan. Tani cili emër është korrekt? Cili pranohet? Kur më shumë se një emër është korrekt, siç është rasti i mësipër, ne përdorim atë emërtim që përfshin numrin më të vogël. Numri më i vogël tu është 2, pra këtu kemi 3 etil 2 metil oktan, kurse në rastin e parë kishim 3 izopropil oktan. Emri i pranuar me marrëveshje tani është ky. 3 etil 2 metil oktan sepse përmban numrin më të vogël këtu në emër. Radha juaj, un kam paraqitur në një tabel këtu 5 alkane. Emërtoni alkanet dhe në fund krahasoni përgjigjen tuaj me përgjigjet e dhëna në fund të faqes.
Faleminderit që shikuat videon dhe në qoftë se ju ka pëlqyer dhe ju ka ndihmuar, subscribe.